Përshëndetje. Sot do të japim disa këshilla rreth atyre të cilët punojnë në orë të gjata para kompjuterit, në punë apo në shtëpi apo kudo, dhe që dikton dukshëm në jetën tonë të përditshme, si në aspektin fizik, si në aspektin emocional, si në aspektin psiqik, më thonë në mbarim të punës ku jemi mjaft të lodhur. Pra, do t'i japim disa këshilla për fillim, duke filluar nga qëndrimi i trupit para kompjuterit, i cili është shumë i rëndësishëm. Pra, do të fillojmë ujen, çfarë do ujësit që të keni, shpinda pra të ulemi deri në fund të ulësës, shpinda të jetë drejt, dhe bryllat, që se keni edhe kështu ulësit, pra e ngrit një lartë që t'jetë një nivel me kompjuterin, dhe bryllat dhe më thonë të jetë 90 shkallë në dispozicion, dhe më thonë para kompjuterit të uaj. Dhe bryllat pra janë në këtë formë, krahërori është i hapur, po ashtu gjyksi, kanalet e frymarrjes, të cilat ndikojnë shumë gjatë procesit të punës, dhe gjithmonë kemi prirjen pra të shkojmë për para, ose të lakohemi kështu, ose duart kështu. Pastaj marim deformime të shumëta në aspektin fizik, cilat ndikojnë edhe në aspektin emocional, edhe në aspektin psiqik, edhe në shprejen, dhe më thonë, pat potencialit të plot mendor që kemi gjatë punës. Dhe ullim derin, fund pra të ullësës, shpinda drejt, edhe krahërorin drejt, dhe jemi sama duartja në një linjë, krahërori dhe në këtë formë qafa, gjithmonë mjegra shtypet, që ta kemi në një linjë, pra kemi dhe vedishtë. Nëse ke përseritet, për 20 ditë, 30 ditë, dhe të kryot edhe në një shprehi shumë të mirë. Në një shprehi të shëndetshme. Dhe, në këtë formë, vazhdojmë, pra dhe punojmë. E dyta, është edhe tek këmbët. Se si i mbajmë këmbët gjatë punës. Pra, kur ullemi, këmbët dhe më rëndësi që të jenë në një linjë, po ashtë të dhe 90 shkallë. Në këtë drejtim, trupi drejt, 90 shkallë, pra, që edhe gjunjet në të lëndohet, edhe janë në një linjë me jetë, pelikun, dhe gjithë bara, pra bje në këmë, pra mës të bje në boshti korizo. Në të shkallë dhe këmë në shkë. Dhe sa më shumë që mundën i shmangeni ujës në këtë pozitë. Pra është shumë i jo e mirë për shëndetën, për qëndrimit tonë. Dhe, para së të filloni, pra praktikoni hapi parë është ky. Dhe, pas 2-3-4 orë produktive në punë, sigurisht në gjeni ndë një lodhje ose nga qëndrimi jo i mirë, ullja jo e mirë, dhe përpushtimi, dhe më thonë, gjatë asaj kohë, ku e harani plëtsisht vetën, ku japën pas punës, atër, fillimisht, mund të rikthejemi se pari në relaksimin e mendjes dhe anën emocionale që ka shumë rëndësi. Pra, mund të ullemi, pra, këtë ushtrim, këtë praktik, në orarët e punës, mund të abëjmë për 10 minuta, 7-8 minuta, që ja dedikojmë shëndetit tonë, cilë abëm pastaj ndikon gjatë tërë ditës, sepse ndryshon gjithë shka sistemin e frymarrjes,
energjin, pra energjizohemi, nivellin e energjis në trup. Jemi më të relaksuar dhe pra si shëllash edhe më herët vjen e pa shpreja potencialit ton mendor, emocional dhe atëm që e bëve bëjmë në shumë relaksim dhe ndjemi mirë gjatë punës që ka shumë e rëndësishme sepse pjesën të madhe të pos ne kon, e japim në punë sidomos tashmë të rinjet gjatë praktikave në yoga kam vrej që mosha mbi 40 vjeç e lartë ja shumë atë shëndetshëm nga ana fizike ndërsa të rinjet mos them po kanë shumë vështirësi sa i përket anës fizike sigurisht nga qëndrimet e gjata në kompjuter apo në telefon dhe në mënyrën jo të duhur kështu që gjatë këtij procesi, pra të relaksimi, gjithçka ndryshon. Ndryshon frymarrja, ndryshon mushkërit, ndryshon qelizat, pra asgjë nuk është si më parë përveç këtë proces, vetëm pak sekonda. Pra, ulemi, rehatshëm, komfort, e relaksojmë krahët, gjithmonë duhet jam të relaksojmë, ja, pjesë e frymarrjes, pjesë e hapjes e zemrës, relaksimit, dhe mund të vendosim dorën e majtë të këbarku dhe të ndjejmë frymarrjet pra rikthehemi, rilidhemi me veten për disa sekonda e vrejmë se si barku rritet kur marim frymën dhe si bie poshtë lirojmë frymarrjen dhe mundohemi të vazhgojmë se si ndjemi kur marim frym dhe se si ndjemi kur e lirojmë frymarrjen. Pra, sa herë që marim frym, energjizohemi, pra marim energji, dritë, e cila ndërton brenda nesh dhe shpërndahet në tërqenjen tonë. Duke përfshirë tërqenjen tonë kjo dritë dhe ku ka dritë nuk ka errësirë. Pra ndriçon mendjen dhe shpirtin tonë dhe përderisa e lirojmë frymarrjen ndjejmë kontraktimin e muskujve në bark dhe relaksohemi. Pra lirojmë streset, presionet, gjithë shka që mund të këtë ndodhur në parë, pra lirojmë nga gjithë shka e lirojmë të shkaj. Pra marim frymë dhe kur marim frymë ndonë të shmangem i lëvizjeve të krave vetëm ndjejmë frymarrjen, pra vetëm ndjejmë këto ndjesi, marrim frym dhe kur e lirojmë frymarrjen. Ashtu mund të lëshoni një muzikë në spant, nëse ju pëlqen, por mundeni edhe pa melodi, pra të ndëgjeni melodinë e brendshme dhe të prezencën, frymarrjen. Nga dalë, pra aqë sa ndjeni që ndrani në këtë pozicion, sepse ju jeni mësusi më i mirë i vetë suaj. Nga dalë, i hapim sytë. Dhe mund të praktikojmë edhe teknikë, teknikë pranajma, një ndër teknikat pra shudnam ose anullum vilum, që është alternative për mes fundës, dhe mund të bëni mudra, dhe preferoj këtë mudër, dhe e filloni me vrimin e majtë, marim frym, e mbyllim vrimin e majtë,
vazhdojmë, lirojmë vrimën e gjatë, nga dalë, shumë të relaksuar. Marim e gjatë, heri në punë. E lirojmë me të majtën. Marim e të majtën. Aksimo me ndjej primarjen. E lirojmë e gjatën. Veri sa më të mbetët, primë për brende. Marim e gjatën. E lirojmë të majtët. Pra ndjeni sa më të relaksuar dhe ndjeni këtë primarje me shumë mirënjohje. Marim e të majtët. E lirojmë gjatën. Marim e gjatën. E liroj me të majtën, pra e mbyllim me të majtën. Pra, edhe këtë teknik mund të bëni sa e ndjeni. Ta shë bënë 4 herë, por mund të bëni deri në 10 herë, 15 herë. Jeni të bindur se nuk do të ndjeni si më parë, po sa ta bëni vetëm këtë proces që e bëmë deri me tani. Si nga ana mentale dhe emocionale, vetëm vëzhgoni vetën, se si ndjeni vetën, pra. Mund t'i bëni edhe pyetje vetës se si është gjendja ime mentale apo gjendja ime emocionale dhe do t'a vrejnë aqetësi për brenda jush. Pra, le të praktikojmë edhe gjatë ditës gjëra të shëndetshme dhe gjatë punës dhe kudo që jemi mund t'a bëjmë këtë sepse nuk na merr shumë kohë. Sepse nëse kjo video zgjatë më shumë, ju mund t'i bëni shumë më shkurt këto udhëzime, po për shkak të sqarimeve mund të zgjatet pak më shumë. Pastaj vazhdojmë pak me lirimin e trupit, i cili ngurcohet gjatë punës. Sepse edhe unë kam punu ose punoj në orë të gjata dhe për para se të praktikoj gjitha këto që tani praktikoj, trupi im ka qenë shumë i ngurtë për drisa. Kom fillu edhe kom pa në seancën e parë, ku në thonë kanë qenë të kurje totale të muskujve, ana emocionale, ana mentale, pra ka fillu një ndryshim i madh në shëndetin tim, në çdo aspekt dhe ndjehem shumë mirë. Pra janë gjëra që mund t'i bëjmë gjatë ditës dhe nuk mund t'arsyetohemi në atë se nuk kemi kohë. Sepse është më mirë kjo, 10 minuta t'ja kushtojmë ndoshta çdo ditë vetit, 15 minuta, sesa pastaj të vinë në një gjendje ku riparimet na kushtojnë shumë a shumë. Pra, tjetojmë shëndetshëm, jetë cilësore, s'ka rëndësi sa jetojmë, po tjetojmë bukur, tjetojmë shëndetshëm, në çdo aspekt. Dhe, do të fillojmë me qafën, pra gjithmonë shpinda drejt, nuk i kujnë një durë të poshtë, gjyksi hapet, krarori prapa, dhe qafa gjithmonë shtypet. Me mjekër, qafa drejt, dhe nga dalë marim frym, me qafa është pjesa rëndësishme që lidhë kokën me trupin dhe frymarrjen. Cervikalja, pra me torokalen dhe lëmbalen. Dhe nga dalë shkojmë qafën, pra ju ta ngrisim krahën, por qafën nga dalë je poshtë, dhe ndjejmë muskujt në këtë anë. Marim frym, pra gjithmonë frymarrje, shpinda drejt, pra sa shkon qafa, është në rregull, dhe ndjeni relaksimin pashtu. Zgjatje, të ndjejmë se kemi muskujt, se kemi organe në trup, ta ndjejmë veten tonë gjatë ditës, pra mos ta harrojmë gjatësisht. Dhe, prej këtu, mund ta vendosim nga dalë dorën, po pa presion,
dhe nga dalë të shojmë deri ku mund të shkoj zgjatja pak me intensive krahërori relaksuar marë frym nga dalë e heqim dorën nga dalë e kthejmë qafën në qendër. Pastaj, vazhdojmë në anën tjetër. Prapë ndim muskujt në anën e djathtë. Shumë rëndësi të punojmë në ndjesi në vetën tonë. Dhe prapë, nga dalë, marim dorën prapë. Dhe rendosim lirshë. Dhe shohim një zgjatje pak më intenzive, pas përcim të relaksuar. Nga dalë, hekim dorën dhe të jemi në qendër. Pra, tonë të përsërisni, tri herë. Dhe vazhdojmë. Nëse, gjatë gjithë kohës që ka qendru kështu, mund t'i bënim disa lëvizje për para dhe prapë. Para dhe prapë. Para, prapë. Dhe, vazhdojmë prapë, prarori drejt. Marri frym, dhe nga dalë ngrisim, qafën nga dalë, ja, pra, jo të shkojmë në kontraktimin e qafës për tej, por, dhe në këtë nivel, marri frym, këthejmë qendër, dhe, shkojmë poshtë, por vëtëm e mjekër. Pra, jo, përse një këndë një poshtin, kurizor, pra, shkojmë vëtëm e mjekër. Këthejmë qendër marim frym, dhe pra, shikojmë lartë. Këthejmë qendër, pra, me mjekër poshtë. Pemi qëndër, pra, pra, vazhdojmë qëndër, pemi, gana, e majtë, shikojmë. Marim frym, pemi qëndër, marim frym, ana tjetër. Pra dhe këtë, e vazhdojnë 2 ose 3 herë, varësisht prej kohës edhe që keni në dispozicion, ose që keni programuar për vetën një barë. Pra, kjo më dëshme edhe në formë të rrethit pasaj, por gjithmonë me mjekër, në një frymë dhe filloni me mjekër. Dhe duke marë frymë, e ndjeni gjithë mund.